Sot kemi ty si një kantautor mjaftë dashur për publikun shqiptar që dëgjon këngët e tua etj., por edhe si një konkurrent i Dancing with the Stars. Mund ta themi tash. Tashmë i afirmuar dhe i konfirmuar, por na trego pak se si po e pret ikë të përvojën. Data 6 tetor do të jetë fillimi i këtij spektakli live në ekranin e Top Channel. Apo ndjen vetëm gati? Fillimisht kur më ka ardhur ftesa, patjetër që ishte ai emocioni i parë, doja ta pranoja direkt, po duhet të mendoja një sekond se unë nuk e dija jam i përshtatshëm për kërcimin. Dhe fillova të konsultohem. Po e kisha më shumë qef. Okej. Okay. E kisha më shumë qef sepse është eksperiencë komplet e re që më nxjerr pak edhe nga ai profili im dhe kur u futa në prova e kuptova që s'jam fare mirë, jam skandalozikisht keq. Po balerina ime, nuk e dija mund ta them. Sigurisht po. Patjetër. Erisa është treguar me një durim që unë ja kam lakmi zili dhe jemi përmirësuar. Kështu që po bëhem gati, nuk jam akoma gati, po bëhem gati. E kjo është gjë shumë e mirë. Unë në zhvillim, po. Po ndërkohë sa ti je pak i tërhequr edhe si natyrë, intervistat nuk është se i ke të shumta që njerëzit të njohin ndoshta dhe aspekte të tjera nga ti edhe në Dancing with the Stars Albania. Do të jesh gjatë gjithkohës në ekran, do të flasësh më shumë, do përfshihesh më shumë, kështu që çfarë do shohin njerëzit më shumë nga ti? Eksakt, është kjo që the, domethënë unë nuk jam shumë person kontradiktor ngjan pak kjo që do them, po nuk jam shumë person i kamerave. Nuk vijem pak në ciklet para kamerave dhe kjo do jetë ajo gjëja që të shohin njerëzit. Do më shohin edhe në ciklet, do më shohin edhe më të ekspozuar. Do më shofin duke kërcy, duke të mbelin. Dhe i provosht të gjitha. Po mos të harrojmë kërë ke përbal, duhet përmënd të pak me qënë se është zyrtare dhe janë publikuar, emrat e konkurentve, si që është Semir Koreshi, Armaldo Klogjeri, Sara Karaj, Engjina Sufi, të lutëm, Arnita Beshiraj, Juliana Nura dhe Atalanta Kërçyku, po ashtu edhe Fifi. Edhe Eni Sheu është konfirmuar më brëm. Po, Eni Sheu, konfirmuar më brëm pak më vonë, po, është Eni Sheu. Cilit për tyre i friksohesh? Nuk du ta them kështu tash që të ngjaj, po sinqerisht nuk më ka hyrë akoma ajo konkurenca. Tash me ata që takojmë me Enzi, një prej tyre, ja kalojmë shumë mirë bashkë dhe kalojmë këtë të paktën tani si fillim, po kalojmë këtë pjesën e bukur, nuk na ka hyrë akoma ajo konkurenca. Mm-hmm. Po Enzi e di që është shumë e mirë. Është konkurrente e fortë. Është konkurrente e fortë dhe jam shumë i lumtur për këtë se është edhe gocë flori. Mirë, faleminderit shumë saj. Mirë, thjesht ndoshta ne jemi pak më herët. Kemi qenë më të vëgjur, kemi një orë në X Factor, kështu që ndoshta kemi pak më shumë të relatat, por që me të tjerë në fakt nuk është se ne i shohim të tjerë kur të kërcejnë, me thënë të drejtën, kështu që. Po shikoj, elementet e garës ti ke provuar në një formë tjetër, ti ke qenë në festival Pjala Vjen ku shumë artistë konkurrojnë me njëri tjetrin dhe aty ka shpirt gare natyrisht, siç do ndodhi. Po ti ke hyrë për ta fituar këtë gjën apo ke hyrë për këtë sfidë ndaj vetes dhe thua, "Hej, dua ta provoj." Pikë së pari kam hyrë për këtë eksperiencën, për sfidën që pa tjetër, unë besoj që se cili nga ne hynë që të provoj vetën edhe ta sfidoj qik vetën në këta aspekt, sepse nuk është fusha asë njërit për i ne. Mm-hmm. Pastaj pjesa tjetër, pa tjetër që do doja ta fitoja, do doja të prekja finalen, do doja të rria sa më shumë, do më thonë ta kaloja këtë eksperiencën e plot, po nuk është ajo gjëja më e rëndësishme. Më e rëndësishme, ja këtë e them vërtet me sinqeritet plot, është që t'ja kaloj mirë dhe të marrë maksimumin nga kjo eksperiencë që në fund fare pastaj t'ja ketë vlerë. Sardi, po çfarë të kanë thënë prindrit, shokët e dashura që ti do të jesh në Dancing with the Stars? Se theu konsultova me ca njerëz, po. Se këtu ishte pyetje kuq, pyetje. Jo, të lutem. Ne kuq janë njerëz të afërt. Unë jam munduar ta mbaj sa më sekrete këtë gjën, domethënë mos ta përhap shumë te njerëzit, e kam patjetër te familja, te studio ku punoj, te njerëzit e tjerë dhe kanë qenë një pjesë të surprizuar, një pjesë me zor po e presin të më shohin, një pjesë tjetër me zor po e presin që të fillojnë të bëjnë meme me mua. Po mirë, kush ishte personi më entuziast ose ai personi që të shoqëron për shembull gjatë gjithkohës dhe shumë pranë teje? Mua më menaxhon motra ime, kështu që ajo është personi që më shtyn më shumë, ti është entuziaste dhe që është gjithkohës pozitive për këtë eksperiencë. Vetëm motra e dashura jon, nuk. Tani un po përmend një, janë edhe persona të tjera, po. Kush është personi? Ajo do votoj për ty, është e sigurt. Syt.
Janë sytë e anës apo jo së shanashit? Po sytë e kujt?